Ishte ajo vapa e madhe që Pogradec nuk e ndjejnë Pogradec. Liqeni me ato ngjyrat e veta të të rigjte dhe uji ishte i ngrohtë, kështu që në një farë mënyrë. Përmirësuar nga vitet e kaluara? Nuk di të them. Se këtu fillon problemi. Po, nuk pash në një ndryshim në vitet e kaluara, atje ku vajta unë. Po? Por i pakrahasueshëm me pushimet që bën jashtë Shqipërisë. Në ç'kuptimi pakrahasueshëm? Në të keq. Shumë mirë. Padyshim, shërbimet e gjitha këto problematika i kam më pas për t'i prekur. Pse në Pogradec dhe jo në pjesën bregdetare? Po, jugu është shumë i shtrenjtë. Në Durrës shkoj e vi në njëherë, po këtë vit... Është shumë kaotik. Shumë kaotik, shumë rëmuj. Dhe zoda... Lenja e kësa herë nga bërë me Turrës, se këshin dalë dhe toples shumë Durrës pash. Edhe unë nga Turpi dhe shporim po Gradec, ku i kisha të veshur. Kus kishte, po ishin të veshur atë gjitha. Jo, po nga që kësaj radhe zgjodha të shkoj edhe jashtë Shqipërisë, kështu që nuk ngelën shumë ditë për Durrësin. Për Durrësin. Po gjithsesi Durrësi nuk është për mua, si thua, një destinacion i zgjedhur, është shumë afër. Unë kam një apartament. Sepse duket se një destinacion ditor që shkon dhe kthehesh, nuk e ka idenë pushime. Pra nuk nisesh për pushime, e ka humbur kuptimin. Por në mënyrë të pakrahasueshme pushimet jashtë Shqipërisë bëhen më lirë dhe gjen vende po aq të bukura mbase edhe më bukura. Si na del se ju jeni edhe ekonomistë, si na del jashtë më lirë se Shqipëri. Pyet të të thonë sa ishin çmimet në jug dhe të të them unë se me këtë breden breakfast me booking online, me sa merë një vilë dhe sa të shkon për njeri kur ti ndanë atë shtëpi. Po si del ka më lirë jashtë? Krau punës është më i shtrenjt. Që më koste e jetesë është më shtrenjt. Si del më lirë? Ajo them unë, çmimet astronomike që vendosen në Shqipëri janë të lidhura me faktin që nuk ka shumë vende aq sa ka andej. Për shembull, shkoj, unë isha në Greqi një 10 ditë. Atje janë plazhet pa mbarim dhe atje i ke të gjitha llojet e turizmit të zhvilluar. Është një vend që turizmin e ka shumë të rëndësishëm në zhvillimin e tij dhe në GDP-n e tij. Ka kulturë turizmi, e ka të zhvilluar prej shumë kohësh dhe i mbështetur nga Bashkimi Evropian, pjesë e cilit ka qenë gjithmonë. Ka infrastrukturën, ka portet, aeroportet, ka plazhe, si ti duash, me gur, me rër, dhe i ka të zhvilluar dhe turizmin e shtrenjtë dhe atë të lirin. Unë isha në Kalkidiki, në këmbën e mesit. Ne nuk i ndajmë këto, thua ti. Ne është një rrëmuj, është vështirë të thuash, dhe ti e di kur shkon në hotel me 5 yje, kur shkon me 3, kur shkon me 2, dhe e di çfarë pret, sepse ato janë të standardizuara. Në Shqipëri ne këtë nuk e kemi arritur. Mirë, por ne Shqipëri kemi dhënë se yjet i bëm dhe vet. Po pra pikërisht, sepse janë yjet të vetë. Varet si gdhën në burr, mund ta gdhën ti me 5, mund ta vënë në njëri me 6, po doj po. Dhe duhet dhe në Shqipëri turizmi është nuk është akoma një industri e cila i sjell shumë të ardhura ekonomisë dhe të ketë një përqindje shumë të konsiderueshme në produktin e përgjithshëm bruto. Kishte turistë huaj në Pogradec? Shumë pak, jo, shqiptar. Shumë pak. Më shumë ishin të atyre vendeve që vinin kalim thjesht shkurt nga Maqedonia apo nga ndonjë vend aty. Po që vin ditor, pra janë aty dhe se në Maqedoni kishte më shumë turistë huaj se. Kishte më shumë. Aurontare mirë.